Mira, ku jemi tani për të vazhduar me bisedën e fundit në program, jemi bashkë me Edin Kulluri nga Partia Demokratike për të komentuar gjithë zhvillimet e fundit, jo vetëm brenda forcës më të madhe opozitare në vend, por natyrisht edhe gjithçka që ka të bëjë dhe me përzgjedhjen e presidentit, pse jo, se edhe kjo është, edhe ky është një moment i rëndësishëm që ja vlen të qëndrojmë pak sa. Nëse do të ishte film, ajo që po ndodh në PD, çfarë zhanri do ishte sipas te? Dram, thriller, komedi, fantashkencë? Ka dhe një zhanë tjetër, po është teatral, tragjikomedi. Tragjikomedi. Mundet, po mirë, a mund të themi që me zhvillimet e fundit Partisë Demokratike, me gjithë zgjedhjet që u bën, Këshilli Kombëtar, kryesia, një kryetar të ri, të vjetër të ri, quheni se doni, gjithsesi, mund të themi që ky është ky vullneti i demokratëve, sepse shpeshherë zoti Berisha dhe gjithë personat që janë rreth tij e komentojnë këtë si vullnetin e demokratëve. Është i tillë, pra përfaqësojnë, janë këta që përfaqësojnë vërtet Partinë Demokratike, këta njerëz që janë zgjedhur në strukturat e reja të PD-s? Përfaqësojnë qëndrimin e Zotit Berisha. Po nuk kanë një qëndrim si grup, po themi, përveç atij që ka Zoti Berisha. Dhe kjo është kriza reale e PD-s nga 2017 këtej. Domthonë ndryshon kryetari, po nuk ndryshojnë elementet e krizës, le ta themi qartë. Mua nuk takon të flas sepse do duket sikur flas për pozicionin tim, jam në pozicion shumë vështirë, them drejtën. Por deklarata e Evi Kokalarit që e realiste, pra unë po largohem se këtë parti po bëhet pazare. Gjë që kam thënë unë përpara, por Kokalari ka fatin që duke mos pasur interesat vogla, është më lirë për ta thënë. Në dhe që njeriu që unë mbështet zoti Berisha, le të themi për t'ju kundërvënë non gratës në kuptim. Por si se nuk ishte shumë inteligjente dhe gjëra duhur. Së dyti, në atë parti nuk ka debat, po të shikoni edhe në kuvend, edhe në Këshilli Kombëtar, nuk pati debat real për të ardhmen e PD-s. Por aty ka direktiva. Domethënë fatkeqësisht PD-ja ka një downgrade shumë të rëndë në këto vite. Nuk po themi që ka qenë simboli i demokracisë brendshme asnjë nga partitë shqiptare. Por në këtë pikë që kemi arritur nga dy krata, kemi të qartë. Pikërisht, se këtë do të thoshë se edhe në Partinë Socialiste nuk është se po. Jo, atje ka ndeshmëri të paktën në kuptimin e Edi Rama thot, në këtë parti nuk ka zgjedhje. Dhe e thot hapur, unë jam kryeministër, nuk rizitem. Unë i pari, të tjerët do emërohen nga ky. Ajo që për bezdis në atë që ka ndodhi me në temi grupin e themelimit, është që mungon sinqeriteti. Do ishte shumë e ndershme të thuaj, kjo është partia e Sali Berishës, kjo pjesë e partisë që unë drejtoj, këta janë stafi im, dhe nuk ka nevojë të votohen. Se kur votohet, pasaj ka nevojë për disa elementë tjerë që janë debati, gara, koha mjaftueshme, lista si shtanë për kryetarin e partisë, dhe mbi gjitha, nuk mund zihet kryesia e partisë ku kandidatët dalin vetëm 13 orë përpara. Kjo nuk shkon, domethënë, pra mungon sinqeriteti për të thënë që kjo është një parti autokratike. Duhet ta thonë qartë dhe troç, ky është projekti jonë politik. Unë besoj kaq detyrim demokratëve dhe opinionit publik ja kam për mos i gënjyer. Megjithatë, ata shprehin që i ftojnë që të gjithë që të marrin pjesë, që bazohen tek vota, që kanë ndërtuar një statut i cili do të garantonte që kur humben zgjedhjet, pra kryetari i partisë largohet detyrimisht etj. Etj. Pra duke demokratizuar partinë është çfarë ata pretendojnë. Megjithatë, ndërkohë që kjo ndodh, kjo e bën edhe të vështirë për ta ndjekur, ne kemi një çështje që është ende në gjykatë. Pritet që të merret një vendim lidhur me nëse qëndron apo nuk qëndron i gjithë grupi i rrethëmelimit. Cilët janë skenaret që mendohet që të ndodhin sa i përket vendimit të gjykatës dhe ç'do të ndodhi, fjala vjen nëse gjykata shprehet kundër zotit Berisha. Tani në politikë është vullneti ai që përbën thelbin e politikës. Nuk është çështja e siglës, megjithëse në Partinë Demokratike sigla ka pasur rëndësinë vet shumë të madhe. Pra, partitë që kanë ikur nuk është se kanë qenë faktor që janë krijuar nga PD, pra nga skizmat që ka pasur PD, nuk është se kanë qenë faktor. Faktor nuk u bën kur faktor të mëdhenj politik, por kanë dëmtuar shumë PD-n nga pikpamja elektorale. Ju e dini shumë mirë që Aleanca Demokratike, Partia Pollos, Partia She, kanë qenë që heqin vota, jo se heqin vota, sepse përfaqësonin një grup njerëzish, elektorati, të cilët nuk ishin dakord me leadershipin e partisë në ato vite. Dhe fakti tregoi që Partia Demokratike ka pasur skizma, ka humbur zgjedhjet dhe nuk ka ngritur dot kokë. Sot nuk ka skizëm, sot është e çarë në tre palë. Domethënë sot Partia Demokratike është në ditën më të keqe të saj. Rrezikon edhe shpërbërjen, le ta themi, nuk është një shiko, nuk ka gjëra të përjetshme përveç Zotit dhe hapësirës.
Të tjerat ja, mua më dhëm shumë kjo gjë sepse kam dalë 16 vjeç jam bërë pjesë e Partisë Demokratike në forumin minor. Jam nga njerëzit që kam themeluar forumin. Nga ata gjimnazist, tiranës, asë student. Asë nuk nga vjen mirë. Asë kujt nuk nga mirë si vjen asë kujt. Që të fërkoj duart nga kjo. Dhe kjo është një që nuk kuptohet. Sëpse ti e shikon që edhe kur flet me dikë që është i tharë, po themi atje, nuk ta pranon, sëpse ta shuan si kur ti e dasha keq, gjeloz ma dje për diçka mrekullueshme që pëndodh në Partinë Demokratike, kur ne shikojmë... Jo, problemi është që unë kam duruar dhe shumë se kaq, i shitur, tradhtar, nga Zoti Basha. Tani kam filluar një pjesë po të këtyre që janë foltore, se shoh rrjetet në... Shiko, sot komunikimin e kemë më të lehtë përmes rrjeteve sociale. Kam vënë një gjë shumë të shumtuar që është po njëta teknik disa njerëzve brenda rithemelimit që krijojnë paguar njerëz me profile false në Facebook për të sulmuar këto që është kundër tyre. Bra, kam nuk ndryshojnë emrat, nuk ndryshon fenomeni. Kjo është ajo që më shqetëson. E dyta, e kam thënë edhe herë tjera që foltore si mungon legjitimimi moral për të bërë këtë gjë. A kjo është thelbi i krizës. Pra, nëse ti ngre disa pritshmëri në datë 11 dhjetor, që në fakt nuk ishte projekti politik Zot Berisha, kanë qenë propozimet që kanë bërë unë me Harxhi plus Gent Malko me Ipsen Elezi në 2018 për ndryshuar rregullat e lojës së partisë. Zoti Berisha përvetsoi në mënyrë jo të ndershme këto teza të cilat nuk ishte besuar deri me datë 9 shtator. A bidi edhe fatë barë ka dyve, njësa prej tezat dhe që a i shumë. Edhe ka dyve për përgozimit e vetë anqeshorë. Tani, si ka mundësi, njerëzit kanë luftuar për të parime, mbeten jashtë, ma ta që kanë votuar kundër këtyre parime, Zoti Berisha me të tjeret, janë në krye të vëndit. Kjo gjë nuk shkon, dhe kjo është problemi, sepse politika mbështeten dy kolona, në idealizëm dhe pragmatizëm. Nëse ja heq njërë nga të dyja, është një urë që rrezohet. Nuk mban. Pra, nuk mund të jetë dhe një grup idealist, sepse duhet zgjidhësh çështje konkrete në politikë, kur përballesh me qeverinë, me zgjedhjet me këto, patjetër. Pra, pragmatizmi nuk ka parasysh imoralitetin politik. Mos ngatrojmë termat. Pragmatizëm do të thotë që të japësh një zgjidhje të duhur një situatë. Sepse politika në fund fund kërkon rezultat, nuk kërkon vetëm ide. Por, ta zhvesh nga njëra nga të dyja, rrezon makinën. Është e pamundur, nuk funksionon dhe fatkeqësisht më dolën fjalët prapë. Fatkeqësisht, domethënë, po më duket vetja ndonjëherë si profeti i keqes në parti. Kassandra. Sepse e kam parë që ditën e parë se ç'po ndodh. Dita duket që ndjes. Djalli nuk shkëlqen darkë. Dhe këto janë problemet reale që ka Partia Demokratike. Pra mungesa e debatit, mungesa e tolerancës për të pranuar tetin siç është, që është vlerë themelore e një demokracie, po themi liberale apo republikane. Mungesa garës, mungesa votës, dhe funksionon me idhujtari. Problemi është, nëse këtej ne kemi të qartë se që ndodhë, në kraun tjetër është i kaos total. Andej nga kraun tjetër, po themi Ali Bej, Bardhe, këta nuk kanë asnjë lloj projekti politik as personal. Po kanë një projekt politik, do se le themi, aktrojnë për ditë në parlamentet, televizionet, për Inat Sali Berishës. Dhe kjo e bërë pashpre situatë. Nëse kjo vendimi gjukatës, për shumë, do tjetë kundër rithemelimit, është gati grupit tjetër të rimëkëm bë Partinë Demokratike. Kjo është problemi, pra, se të dy palet eksistojnë për Inat njëri tjetërit. Pra, foltoria unë ngritë kundër Lulzim Bashës, që ishte produkti këtyre. Se mëra po kejtë Zoti Berisha, i ka ngritur strukturat e veta, është kryetar, është ka këshillkomtar, ka kryesi, nërsa nanën tjetër këtej qëfar po bëhet? Po problemi është që dhe ndaj mund ngritë një kryesi dhe këshillkomtar, se Shqipëria ka 2.8 milion banorë. Nuk është problem për gjetur 150 vetë për një përfaqësim serioz dhe dinjitor. Se këta, që atë përfaqësim serioz ka? Po të pak në këta janë organizuar dhe shkundë në Partinë Demokratike. Gjusë në këshirë komtarë, që unë kam 30 vjetë me politikë, nuk i një fare se kush janë. Ty të ka dalë, një jo më i votuar, më këshirë në kryesi, zonja Kadiu, unë nuk e di kush është. Atbarda Kadiu, po? Nuk e di asë njëri, dhe më thënë, postimi i Kreshnik Spahiut, ishte më i sinqerti nga gjithë. Sepse, shiko, këto janë të vërtetat, po këtu mërziten kur i përmendem me emra fenomeni, se fenomeni ka emra, nuk është në eter. Këta njerëz, çfarë kontributi, çfarë atributi publik kanë? Unë se kisha dëgjuar në emrat e drejtë. Po themi drejt, zona mund të jetë shumë e nderuar si person privat, nuk kemi të bëjmë fare me personalitet. Por ti pretendon të dëgjosh një emër që e ke dëgjuar më herët, jo vetëm që e ke dëgjuar, pra. Në bazë kontributave të tjera. Kjo është çështja. Pra, çfarë kanë bërë këta njerëz janë aty? Nëse ti në kryesi ke njerëz që mbajnë fotografinë e Zotit Berisha në përtakime, nuk janë vlerë shtuar për PD-n, se këtu është çështja jo të bindesh ata, po themi 300.000 votues që ti ke, 400.000 që janë minimumi PD-s. Ja po ta themi do marrin 430.000 vota si 2017 apo 97. Po nuk fiton, po nuk fituan as kur ishin bashkë me Bashën. Pak se kaq në kuvent. Dhe pse nuk fituan kur ishin bashkë? Të gjithë ata që sot ndërluftojnë, jo ne që kemi 5 vjet që bëjmë debat në parti,
ishin bashkë vetë. Nuk e mundën bashkë me Ilir Metën, pra bashkë me Lesin. Nuk e mundën dot të majtën. Tani në këto kushte që jemi, shanset për ta mundur janë zero. Nuk e vlen as ta marrim në shqyrtim mundësinë e fitore. Por nuk mund na trajtojë as mua, as gazetarët, as opinioni publik, as Zoti Berisha, as Fortoria si idhëtar të zakonshëm. Këtë du të kuptojnë. Nuk duan të kuptojnë. Nuk duan të kuptojnë që në këtë vënd ka qytetar të autonom në vendimarrje. Ka gazetar që kanë eksperiencë, që punojnë të punë atyre, kanë detyrim qytetar të informojnë publikun dhe nuk janë njerëz që mbushin sallat. Po kanë sensin e tyre kritik, se mirë mua mund gënjen. Po ju gënjen dot njëri në këtë vend? S'po flas për Zotin Berisha, po flas për gjithë. Nuk ju gënjen dot. Se jeni profesionist, jeni njerëz që keni një integritet profesional, moral, qytetar. Kjo punë nuk shkon më këtu me gënjeshtra. Hap televizorin, dëgjoni Tiranën, gënjen. Dëgjon këta tjerët janë tre palë që gënjen njëkohësisht. Dhe shkruan një kakofoni, është krijuar një shënti edhe në komunikimin publik, saqë njerëzit po orientohen gjithmonë më shumë tek abandonimi i mediave dhe lajmeve politike, sepse nuk kanë çfarë të dëgjojnë më. Unë i pari, që jam aktiv në politikë, të them të drejtën, më falni, 80% të debateve nuk i shoh fare. Se është njëta kasetë. Dëgjoj kasetën e Lulzim Barzës nga fitore 8 vite. Tani dëgjoj pas çdo humbje dhe bashkimi që nuk e di se ku janë bashkuar ata. Nuk e di si mund vinë deputeti i Fortores, më thotë mua studio ne jemi të bashkuar. Po mirë kjo, po ta thonë në tavolinë kafe, të gënjejnë dhe sy për sy. Dhe kjo është e shpifur. Kjo nuk mund të bëhet asnjëriu. Pra ju thoni që Partia Demokratike vazhdon të të përçar? Po sa të mundoj. Si, e pra, duam të ne thoni ju. Kuptimin. Ne lajmet, nuk ka nevojë çdo gazetë apo një politikë të bashkuar më fort kanë. U bashkuan te çështja Simon Mirakës? Po, edhe. U bashkuan te presidenti, u bashkuan 6 mars, ku janë bashkuar ata? Po të janë bashkuar në asnjë vend. Po ky rasti i Kongresit të Partisë Popullore Europiane. Kemi tre situash përfaqësues Partisë Demokratike, por ajo që ra në sy ishte që në votimin, pra që do të bëhet në Kongres, zero delegat. Shikojmë këtu, Shqipëria, zero delegat, pra zero situash mundësi votimi, ndërkohë gjithë vendet e tjera kanë përfaqësimet e tyre. Situata juridike e paqartë mund të jetë arsye kryesore. Unë kam përshtypjen që është më thellë se kaq. Do të jemi parasysh një gjë që partia lidere e Partia Popullore është CDU-ja gjermane. E cila është shprehur. Po, është shprehur. Është shprehur zoti Krishbam, nuk është shprehur partia, pra nuk ka një deklaratë zyrtare të partisë. Po zoti Krishbam duhet kemi qartë që është një mik i madh i PD-s. Unë e njoh vetë kam takuar mbas vitit 2017, ishte një nga njerëzit që negocioi më fort. Kam mbuluar edhe Ballkanin Perëndimor. Ai ka qenë kryetari i komisionit për zgjerimin në Bundestagun gjerman. Ai njeh Shqipërinë dhe Ballkanin shumë lehtë dashamirës i Partisë Demokratike. Mos harrojmë që Konrad Adenauer, instituti i CDU-s, pra think tanku i CDU-s, e ka ndihmuar PD-n pafund edhe në ditën e saj më të keqe. Pra CDU-ja është shumë dashamirëse ndaj Partisë Demokratike. Problemi është se zoti Krishbaum sot jo vetëm që është nga personalitetet e partisë, por është njeriu mbas e krau i djathtë i Mercit, kryetarit të CDU-s. Pra nuk është njeri pa influencë, jo, nuk është absolutisht. E thotë diçka dhe jo vetëm që e thotë, por nëse e ka atë bindje, do të ndikoj patjetër që këtë perceptim ta kuptojnë edhe kolegët e tij në CDU. Pra, situata është krejtësisht e pafavorshme. I vetmi takim ndërkombëtar. Po themi që zoti Berisha ka kryer këto 8 muaj është me ambasadorin çek dhe dy të dërguarit, njëri të partisë, një partie djathtë suedeze në KUV dhe tjetri një ish lord angles. Është krejtësisht e pamjaftueshme për të thënë që Partia Demokratike sot e rithemeluar ka njohje ndërkombëtare. Dhe ju e dini, qëndrimi që mbajti zoti Pompeo ishte i qartë. Protokolli që ai ndoqi, domethënë që edhe Partia Republikane Amerikane, personaliteti i saj më të ndaja, sepse atje nuk është diskutuar fare për Shqipërinë, tieni të sigurt, as i bien mandje njeriu se çfarë do të bëjë, ta themi, troç, ishte i qartë. Nuk, jo vetëm që nuk takoi zoti Berisha dhe profesorët e rithemelimit, por takoi Ali Ben dhe Gazmet Bardhi. Vërtet. Pra, po themi, pra ishte mesazh i qartë sfidus. Nuk ishte se ta themi qartë, pra duhet të kuptojmë një gjë. Nuk ka një mbështetje për këta të tjerët që nuk drejtojnë sot asgjë, se këta nuk drejtojnë as strukturë dhe unë jam i sigurt që edhe sikur legalisht ta drejtojë partinë Ali Be e Bardhi këta, nuk kanë mbështetje elektorale. Kjo është e qartë. Prandaj them që këtu dy palët, institucionet brenda dy palët vazhdojnë për inerci kundër njëra tjetrës, po nuk përprodhojnë politikë dhe nuk përfaqësojnë gjë. Në mbyllje, çfarë mendon se tani këto biseda ne kemi bërë dhe në të kaluarën kam përshtynë dhe i bëjmë dhe në të ardhmen, fatkeqësisht
ça të duaj, sepse kjo duket si një rrugë qorre tani. Nga njëra anë kemi një izolim që ka filluar të ndihet, nga ana tjetër kemi disa njerëz që edhe përfaqësojnë edhe s'përfaqësojnë ndonjë gjë. Ku i lë kjo? Po mendoj për demokrat të ndershëm, njerëz me të vërtet me integritet, njerëz që kanë e kanë mbështetur këtë parti 30 vjet, që duan të kenë një mundësi për të votuar kundër një qeverie, po themi që i afrohet një mandati të katërt. Shumë do thoshin të pamerituar. Si a bëjmë? Të them drejtën, edhe personalisht i kam bërë gjithë përpjekjet. Me disa kolegë, disa zonë rrugë tjetër, pak kanë qëndruar, me lezin në një tjetër, që ky proces marrëzi e nxitimi, kësaj përplasje që ka lindur nga 8 shtatori 8, të menaxhoj krejt ndryshe nga të gjitha palët. Fatkeqësisht, ju thoni rrugë qore, po unë themi që kemi të bëjmë me shurdhëri nga të gjithë krahët, nuk dëgjon kush më PD. Janë përfshirë aq shumë në këtë konflikt artificial, sa që e vetmja zgjidhje është që të gjitha palët në parti, kushdo që ka një pozicion, një qëndrim, një pikpamje për të situatë, të ishin ulur në trues të madhe për të gjetur një zgjidhje. Nuk ka vullnet për zgjidhje. Ajo që më shqetëson është që Foltorja ka një agjend të qartë në drejtim të personit Sali Berisha, pra për drejtimin përmes tij të partisë. Pala tjetër artikulon vetëm kundër Zot Berisha dhe Foltorës, por nuk ka asnjë qasje politike se si do zgjidhet kjo situatë. Dhe ai grup për 30 deputetësh që janë pjesa le të themi më e shëndetshme sot, duke përjashtuar veten dhe Ilezin, por flasim ta që janë në parlament, që nuk kanë një agjendë të qartë politike, nuk kanë leadership. Pra ata nuk janë as me Foltorën, në fakt, nuk janë as me Ankilet Alibej, që kanë aty nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Është jo statutor emrimi i tij. Është kryetar grupi parlamentar. Dhe kjo nuk është krizë ligjore. Kriza ligjore është pasojë e krizës politike që ka PD-ja. Dhe kjo parti, nëse do të mbijetojë, nëse do të ekzistojë për hir të atij elektorati dhe për hir të interesit publik, se kemi lënë vendin pa opozit, duhet që 4-5 burra të mëshur të ishin ulur. Unë kam një ide. Do ta them sot për të parë në studion tuaj. Ktu duhet një triumvirat me Sali Berishën, Arben Imamin dhe Aleksandër Meksin, që drejtonin një proces unifikimi në parti për të hapur një garë pa qenë vetë pjesë. Si patriarkët e fundit që kanë ngelur në sferën publike dhe që janë në kushtet të bëjnë diçka. Nëse do të kishte një vullnet pozitiv. Ky është i vetmi propozim racional që u mendoj, pra tre burrat mëshur që kanë e kanë themeluar atë parti. Apo jo. Por mos ishte për shir vetë, po thuaj. Po nuk përfshirë më vetë, sepse zotin Berisha që e ka ndarë ambicie pra për ta shpëtuar, po thonë çka kanë bërë. Vetëm të propozim do bëja në këtë moment. Dhe e kanë pjekurinë dhe eksperiencën që të ulen pavarësisht nga mos marrveshje mund kemë njëri tjetrin, dhe historitë ndryshme që kanë, por që janë njerëz që mund të japin një zgjidhje për ta shpëtuar këtë parti, për të drejtuar një proces shpëtimi të partisë. Ju e marrni më shumë në 97-ën, Shqipëria ishte në ditën e saj më të keqe, apo ulëm palët të rrezë gjetën zgjidhje. Në 91-shin po shumë as 2 mars, apo nuk ka zgjidhje tjetër këtu. Tu zgjidhje tjetër nuk ka. Ky konflikti që po ndodh Partitë Demokratike do ta shkatërroj për ditë më shumë. Mirë, me ne Edi Kulluri, zonë zotrim politikan nga Partia Demokratike.